Ne jemi shumë energjianta ka pjer cappuccino, unë këtë gjën time, si gjithmonë. Tani do futemi te Sana që të shikojmë jo vetëm të gjithë vendin, edhe të gjithë panairin, po veçanërisht ato produktet reja të puro bios, bioficina të Skanës dhe domosole të Skanës. Nuk e di nëse e mbani mend, po jemi në panairin më të madh të produkteve biologjike në Itali. Këta produkte që do shikoni sigurisht që janë organike, të certifikuara edhe natyrale. Kështu që na ndiqni brenda. Hajde. Atëherë, siç e pat, përveç se jemi në Sana, është një kohë super e mirë këtu në Bologna dhe unë po refuzoj të futemi brenda sa të ngrohem pak, sepse këtu është pjesa me hije, këtu është pjesa me diell, edhe besoj se e dalloni se ku po qëndroj unë dhe ku po qëndron grupi tjetër. Këtu kemi ardhur dhe vjet, nëse e keni parë video, nëse se keni parë videon do e vendos diku këtu te info, sepse ka qenë eksperjenca jonë e parë, po përveç se do shikojmë gjërat e bukura që i përmendëm pak më përpara, do eksplorojmë pak edhe për kompanitë e tjera. Okej, ka shisha. Okej, tani jemi tek pjesa e bioficinës e probios që do shikojmë edhe produktet. Ka dalë disa produkte të reja. Kjo ishte stenda siç e pat. Edhe do futemi brenda, do t'ju tregoj fiks eksperiencën që mund të kaloj çdo njeri kur vjen këtu, sepse përveç se mund të shikoni produktet e reja, edhe mund të blini brenda. Por për më shumë mund të blini edhe produkte normalisht në Shqipëri, sepse i ka Cocomedin. Thjesht duam të bëjmë një teaser të vogël të produkteve të reja. Këto janë produktet e reja që kanë dalë të puro bios, janë disa shade dhe disa ngjyra të reja të concealerit, janë disa ngjyra të reja, tonet të reja të foundationit, edhe këto 3 tonet e syve. Kështu që do t'i provojmë të gjitha në dorën time të magjishme tani dhe pastaj do t'i tregojmë. Produkti i parë që do provojmë do t'i jenë drop foundation, do të marr 2 tonet, një që ekzistonte edhe një që ka dalë i ri, sepse janë 2 tonet të cilat janë të ndryshme nga njëri tjetri në bazë të undertonit, do me thënë është njëra është yellow, tjetra është rose. Po. Këto janë të dyja, unë kam përdorur këtë dyshin, tani do ta bëj swatch. E tani do bëj këtë të ren, që të shikoni diferencën. Duket ndryshimi, që kjo është pak më rose, kjo është pak më në beige, më në të verdh. Edhe në këtë mënyrë njerëzit kanë mundësi që të përdorin edhe kanë edhe variacione, sepse jo të gjithë lëkurat janë të verdha ose beige, që mund të zgjidhni. Atëherë tani do t'ju tregoj edhe 3 tonet e syve që janë totalisht të reja. Pas ka dalë edhe një laps i ri që ka zëvendësuar atë që ka qenë më përpara, ka pasur një të kuqe dhe një të verdh, portokalli, diçka e tillë, portokalli. E kuqja më ka pas pëlqyer super shumë, por
sot një tjetër. Atëherë, siç e dini besoj, Probio ka dalë me Probio Skin, sepse kanë si? Okej, vazhdo. Nuk po vlas dot. Mbyllë tani. Këto të dy janë njerëzit më të haruar në botë. Okej, Probio ka dalë me produktet e reja të skincare-it. Kishin vetëm maskat më përpara, tani janë edhe produktet e tjera. Produkti i parë është ky produkti që lan fytyrën, është larës në formë shkume dhe ka aromën e Big Bubble, dua ta shikoj. Ha. Okej, po ta përdor pak të lajm këtë dorën që e bëra qelbur me produkte. Vazhdojmë të lajm sa të vinë fasoleta. Faleminderit. Faleminderit. Dhe përveç kësaj, pastaj duhet të përdorim normalisht kremrat. Janë 3 kremra që janë për 3 fytyra të ndryshme, është për lëkura të ndryshme. Është ky kremi këtu që është për lëkurë të thatë. Është kremi këtu që është për lëkurë të ndryshme. Edhe është edhe hidratanti këtu që është më i lehtë si hidratant. Mbase se do jem te kjo e ndryshmja, që ta provoj edhe këtë çfarë arome ka dhe si duket. Kjo ma lan lëkurën shumë të butë. Normalisht që duhet ta provoj edhe më vonë. Mban ka dhe kjo një aromë kështu si karamele. Jo të njëjtën aromë, po sa e butë. Është edhe kremi për lëkurat e maturuara, për të gjithë gratë që janë mbi 35 vjeç. Dhe gjithashtu janë edhe 2 kremrat e syve. Ky është gel. Njëri është gel, tjetri është në formë kremi. Ante të lutem mos më ndërprit prezantimin tim. Atëherë, ky është gel dhe ky është në formë kremi. Të dy janë goxha hidratues. Ky kremi këtu, kremi apo gjeli ishte ai që na shpjeguan? Gjeli është për rrafet e zinj poshtë syve dhe për ta qetësuar, domethënë sytë e lodhur, ndërkohë që kremi është më tepër hidratues edhe anti-rrugë. Po, e kanë të gjitha, çdo gjë është e shkruar, unë do përdor këtë. Jep ma. Ka një aromë që nga super e butë. Thjesht më duket shumë hidratuese kjo. Do të thënë, është si e ftohtë. Normalisht të ndjesin e ftohtë. Bën atë pjesën e depuffing. Vërtet. Imagjino ta mbash në frigorifer. Po këtë mendova direkt. Ua, e di si ka dorë? Të jep një ndjesi të ftohtë. Edhe të ftohtë. Më plevitosi. Më plevitosi, o zoti madh. Vije pak në gryk. Gjorgji. Ç'është? Në pafshim, Gjorgji. Këto ishin produktet e reja. Që dalin në shitje Probios, që dalin në shitje në nëntor, kështu që duhet të prisni dhe pak. Por Heiii, derisa të dalin, do t'i kemi provuar ne dhe do t'ju japim një review se cilat janë produktet must have. Kështu që jemi pas pak. Dëmtoni më skalpin duke hedhur parfumin e trupit e parfumit të koka. Pushimin, hëngrëm pak drek, dhe me të hëngrëm një panine. Për njerëzit që nuk e din, paninet edhe çdo gjë tjetër këtu në panajër është goxha e shtrenjtë. Kështu që nëse doni mund të merrni diçka me vete dhe të vini këtu, sepse vërtet është 2-3 çmimeve. Po pjesa tjetër është shumë bukur. Tani do shkojmë te Domosola, pastaj do shkojmë te Algamari dhe në fund fare do ikim të blejmë ndonjë gjë tek pjesa e blerjeve që bëhen poshtë, sepse poshtë mund të blesh, këtu mund vetëm të shikosh. Nëse jeni edhe të interesuar për të marrë një kompani, përsipër, një distribucion,
mund të vini këtu edhe të shikoni të gjitha. Okej, tani jemi tek stenda e domusolas, kanë nxjerrë disa produkte të reja, me sa po shikoj këtu për buzët. Kishin nxjerrë një later për heqjen e make-upit, se nuk kishin vetëm larës. Edhe tani do hyjmë brenda që të shikojmë gjitha. Hajde. Del Pieron, edhe unë e njoh, imagjino, domethënë. Ciao. No, poi. Grazie. Okej, da qua më në fund dhe Del Pieron. E pan, se ja treguam. Dhe se di si mund vish një vend që është Del Piero edhe thosh ama vari, hajde shohim edhe këto kremrat e tjerë, gjëra para që do të bësh do ta takosh Del Piero. Pastaj shifrin kremrat. Kaq kisha më pas. Okej. Unë imagjinoj, isha e gatshme që vetëm të filmoja, po unë ndjeva shumë siklet se ja bëri ai agenti, besoj, nuk e di se çfarë është menaxheri, tha do ta poshet ti një foto edhe unë isha kështu, dhe ai po më shikonte dhe thash, "Okej, po e bëj dhonja." Se nuk është se për mua normalisht. Tonte të ignoronte Del Piero. Më në fund mbaruam, u lodhëm pak. Fare, nuk e ndjej më këmbët. Por u kënaqëm. Pam gjithë ato produkte të reja që mezi po pres që t'i kem, për anta si njëri shumë i organizuar që është, vendosi të mos merrnim një valizhe që të fusnim gjëra mbi 200 ml. Megjithatë, ta dish ti, unë maskat e reja të flokëve të po është treguar egoiste kjo pjesa. Kam që në prill që po i provoj edhe po i testoj. Madje ju kam nxjerrë edhe juve një teaser të faqe Cocomedit, nëse keni qenë të vëmendshëm në prill. Po, ndërsa mua më la me provza. Po një të vockën. Po një të vockën e mora. Po sa të bësh eksperiencën tënde. Tani do ikim në shtëpi që të pushojmë pak, po pastaj do dalim, nuk e di se ku do shkojmë, me siguri do ham sushi se Xhorgji është fiksuar me sushit, dhe pastaj me siguri do kënaqim dartin që të ikim të pim një birë dhe të ham patate. Ndërkohë neve do kënaqemi nesër me shopping prapë. Ne tani kemi dalë për të ngrënë diçka, sepse pushuam pak në shtëpi. Pam një seri të vendhejësiash, dhe pse unë me Anta e kemi parë. Anta ishte një ndër njerëzit që bën më shumë spoilera në të gjithë jetën time. Për kërkuar një vend për të ngrënë. Shpresojmë të gjejmë një vend për të ngrënë, se nuk kemi temperatuar asnjë. Po, kjo do të zëvit me ne këtu. Xhorgji is our guy now. Po, në fakt duhet ishte Darti, po. Darti vendosi të kursetit 1 lekë mos bëj ofertë. Unë i tash këtyre para 2 javësh që duhet të prenatonim në Bologna, se çdo Po, Anta thjesht thaj, kupton, nuk e bënte dot vetë. Unë bëra awareness. Awareness-in e bëj vetëm, po. Prenatoj ndonjë gjë. Çfarë po bën? Po më shpërshëndron. Sot siç e pat, ne takuam Del Piero. Po pra sa faldi. Se nuk mund të silni Kjera Ferrani, nuk e kuptoj. Ajo është fiks për atë punë. Pare se ti është një kjeratore? Po. Je një saratore? Ja. Jo? Vdis pra. Kësë që këtë vëndë mos jetë shumë largë. Unë e kam fiksim, kur ecim në rrugët e Italisë, e para aromën e salcave, që është tani, dhe e dyta televizorin e ndezur që dëgjohet jashtë. E kam fiksim. O zot, ju nuk e dini, pastaj është njeriu që kurse më shumë në këtë botë dhe Jo, Darti nuk e mendon këtë gjë. O zot i madh, ne po shikonim ku haj më mirë, ta shikonim ku haj më lirë. Më fal, nuk është gjë smart kjo? Ashtu dhe. Kjo është. Po si? Ky është thelbi. A të të gojë historinë e Logoplasit, lutet. Okej, mos e besoni se nuk
Mbaj edhe flit për historinë e Grupi leukoplastit. që kam ardhur unë dëshiron të shpenzoj 12 euro për 2 leukoplas. Do të thënë praktikisht 6 euro për leukoplas. Prit, tregoj nga fillimi. Tani është nga fillimi. Ideja është që ne na duhet thjesht 2 leukoplastit 500 lekë, e kupton? Zorze tha, janë një pa leukoplasti që ta mpin këmbën. Edhe ta bëjnë kështu super mirë këmbën që nuk e ndjen. Edhe shkoj. Po si intereson. Edhe tani shkon darti pikërisht. Gjitha kjo plan. Jo, nuk e pritet. Lutem më lër të flas. Futu brenda. Ideja që ishte që shkoj darti që më dërgoi plasën dhe ishte gjend 10 euro djanë në plasë. Edhe kur ja tha Xhordi tha, po më e dia. 20 euro ishte. Tani futemi në kafe. Morëm janë 2 leukoplas 5 euro. Neve nuk pritëm dot dhe hëngrëm lasagnen tonë. Ata e mbaroi fare tani apo jo? Si tu duket darti? Më shumë e mirë se kam 6 vjet pa ndër lasagnen, kështu që. Gjorgji nuk do japi kritikën e tij për në kamerë. Kritika jote? Kat. Nuk do të prononcohet. A dukem si një njeri normal tani? Se neve kemi bërë rreth bolonjës për një ditë, kemi shititur pa fund, siç mund ta keni parë, kemi bërë shumë shopping, kemi shkuar te Sana dhe tani më në fund po qetësojmë pa këmbët, sepse jemi të vdekur. Jemi gati për të futur në avion. Dhe është momenti që ne të ndahemi për këtë video. Sigurisht që do kemi videon tjetër pas disa ditësh. Shpresoj shumë që kjo video të ketë pëlqyer. Edhe të jeni të kënaqur siç jemi kënaqur edhe ne. Apo jo? Apo jo? Dhe bashkë do shihemi në videon e radhës. Pacim!